Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha ishte dje me banorët e zonës së Thumanës, e cila u prek më së shumti nga tërmeti i datës 26 nëntor. Shteti të vërdor se dhe ne jemi njerëz. Kjo është thirrja që e dëgjon nga pothuajse çdo banor i Thumanës, ku u vran 24 persona nga shembja e dy pallateve dhe ku mbetën pa shtëpi qindra familje të tjera. Shumë prej tyre i treguan kryetarit të Partisë Demokratike Lulzim Basha kushtet e vështira në të cilat jetojnë. Një fëmijë të sëmurë, të moshuar, çadra plasmasi pas braktisjes nga autoritetet shtetërore. Nuk më kanë afruar as hotel, as bonus, as shtëpi me qira, thot një zonjë revoltuar, pjesë e një familje me 15 persona që e kalojnë dimrin sa në çadër në verandën e shtëpisë, pasi kanë frikë të futen brenda shtëpisë së dërmuar. 15 familje, jam me probleme, s'ka pyet njëri, vlanë e kam me pompa, atë fëmijën e vllajt e kam, bën 150 mila një gjelbon, jena të gjithë shtetit, i lutëm shtetit, të vedonë familjen Gjigja edhe të vinë qikojnë fshatarët. S'ka mas lop as tokë, s'më kanë ofru as hotel, as bonuks, as pimi qëra, më kanë pru, një pak ushqime dhe ato patania që i kam vunë varandë ku jetojmë me 15 njerëz po vdesim ftofti. Para mam kanë qenë të vdek fëmijët. Kanë hyrë ujti komplet. Po, këtu është çadër verore, nuk është dimrore ku jetojmë njerëzit. Të më thotë, banon kjo shtëpi të futëm brenda. Në çështë banon, dalim dhe të rrim për jashtë. Shteti nuk po pyet fare për ne. Kjo është shumë e drejtë. Nuk ka asnjë arsye që familjarët mos të sistemohen në banesa me qira të paguara nga shteti, përveç faktit që nuk duan të prekin lekët e oligarkëve. Për ne si opozit, ky është një krim. Këtu në Thuman ka ndodhur një krim. Nuk ka asnjë arsye që familjarët mos sistemohen banesa me qira të paguara nga shteti, përveç faktit që nuk duan të prekin lekët e oligarkëve. Për ne si opozit, ky është krim. Këtu në Thuman ka ndodhur një krim. Krim. Eskatorët e kanë harruar. 24 vet janë varrosur për zgjalli për shkak neglizhencës shtetit. E njëta neglizhencë kriminale që varrosi ata njerëz, e njëta neglizhencë kriminale mund kushtoj prapë jetë, se me motin e ftohtë, edhe fëmijët, edhe të smurët, edhe moshuarit mund të smuren. Po, e vërtet. Çfarë do presim ne që ndodh katastrofa? Alëndrimet ta pallin dashin dragjet. As për politik, as për vota. Jo, s'ka. Nuk ka detyrë më të shenjtë për ne, si njerëz rrethpash, si familjar, si prindër. E pastaj edhe si opozitë që jemi afër jush. Ne këtë kemi bërë, këtë do të bëjmë derisa së bashku ta kalojmë këtë. Zoti Basha e vuri theksin se qeveria e mbajti Thumanën për gati 2 javë në qendër të vëmendjes me propagandë për shkak të 24 viktimave, ndërsa tani e ka haruar braktisur atë duke e lënë në gjendje të mjeruar. E të mërshme, në Durrës, në Thumanë, kudo njerëzit janë këtë gjendje, dhe askush nuk vjen më me pa. Kurse këtu problemi është dhe më i rëndë. Se këtu ka ndodhur një krim. Pa e diskutohet atë. Ne nuk folëm fillim fare, se ishte tërmeti, ishte njerëzit në rënoja, po këtu ka ndodhur një krim. E pa u zbardha i krim, pa i qu përgjegjësit para drejtësisë, nuk kemi për të pushuar. Edhe për këtë ju jap fjalën, edhe ju, edhe gjithë të afërmet banorëve. Në të paktën dy raste, dy kryem familjar treguan se ka marrë kredi për të rregulluar shtëpitë pas tërmetit të 21 shtatorit dhe tani janë në vështirësi të mëdha sepse edhe shtëpitë e dëmtuara sërish nga tërmeti dhe shteti për ta nuk ekziston. Kam kërkuar që të verifikohet shtëpia me ekspert se mos të mësojmë si në pallatet. Na qoftë. Një, këta kam kërkuar, e dyta kam kërkuar dhe i bonus qiraje me 20 vetë shtëpinë. Me çadër nuk rrihet. Po si ke shtëpi jonë, po si verbër, a ko më vazhdoj me kredirin me qatirin? Të ashtim kërri ke më vill? Kredirin e qatirin. Po shë kredirin, po. Këto kredi të gjitha duhet shlyen nga shteti, se unë e di që ju s'keni takat me shtetin. Unë do t'i paguj prapë, kam hek pensionin, si marrin validetin, e kam lëndur pazion.